Kan me nal. Kan me dal. Shumë ki qef. Jasht me napoa. Që dy muaj të ka po. E, që dy muaj dhe të qifti kan me dal. Qtashti? Të kan me dal pa preferum. Qtasht kan me dal. Vishlat. O, poc. Ej, para mena të menu që ta po dole veç kur të Adri, Liliana dhe Buci me të mrapa. Këm thonë, poc, mësu gotë. Mësu gotë se me Ilirë janë në mështi. Lejrë se janë të inspiru. E nuk i kanë ato gojle si kur të je kush me dole, kush me dole njërë. Kanë gojle me bo kongë. Si janë si te. Ti, këta të nejtë me ty, janë bërë që shto. Këta janë djemë të mirë, për të nejtë me ty. A me mua me shqipën të nejtë? A me mua me shqipën të nejtë? Me dë tybe. Me dë tybe, a me shqipën. Së dinë, së dinë, dhe zërë. Në, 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 Lilian, mëse prish vetën me gojë kështu me full palide. A, më kesh ka ka lidha. A, ja, shko, të radikat tashë në një moment me zgjo. Asha, sot. E, bre. Shë këtë ditë, në këtë ditë. Dë njashtë, te si do mos buc. E shë, se ku shë ka prish vetën. Lilian, kënë e nominën së, Liliana? Zbën me full, oj, trend. Po, së s'ka nominimet, që më po më dërhyjnë, që zbën me full. Ta fut kujdes, bje. Po, si dje sot që shështë puna nominimev. Sot ka nominime? Nashtë adhe s'ka. Eliminim edhe nominime. Ja, ja, sot nominime ka gjithë qysht, tonën del dikush për i sotit. Po, del për publikët. Po, a bojna na, bojnë publikët, a qysh e bojna, të se dina. Shpresojmë që për publikët, se do jetë më fair. Nuk ka këtë... Ja, për të dojtë më fe, që kështë e bo me qitë publiku të nominem? Na nominoj juve, ju neve. Ma mirë është me ndru. Ma mirë është me ju këthuj bërësit. Gruja dojës punë të tua, mësë mërë me mundi. Qështë, e? Qështë të është një shpreje gruja dojës. Shpreja me gru dojës? Rëti gruja dojës si disane. Qështë të është, anë në potanë në gruja dojës. Më së mërë me muë. Alo? Kush është? Po? E di që ka me nejë, dejmë fond. Po, ola. Dejtonë, po dejtonë. Dejmë fond. Dejrin fond, dejmë finale. Gullë vetë, dejtonë. O, buci, ti kime dollë para meje, buci. Ku? Në terasë? Kime shku të shpia. Të shpia kime shku. Hajde, s'ku ka dje gloja.